Përshëndetje, ku jemi këtu me bashkimin e datës 5, data 5 prill 2026, ditë e diel. Si ditë e rëndësishme që futet në fushën e karrierës dhe ka të bëjë me përgatitjen për ditën e hënë. Megjithatë, ka një kuptim mes asaj që është e realizueshme në fushën e karrierës, mes asaj që duam të bëjmë diçka. Marrim këtë duhet të bëjmë diçka. Është më mirë sepse para se të bëjmë një blerje, para se të bëjmë një nismë, para se të nisim diçka të rëndësishme për të ardhmen e atëherë, presim pak që çfarë mund të ndodhi dhe si mund të ndikojnë gjërat, dhe më pas të arrijmë atje ku duam ne. Por duke pasur parasysh disa gjëra që neve nga njëra anë mundohemi shumë që të jemi korrekt me punën ose me gjërat, por nga anën tjetër nuk është korrekt me neve. Dhe që të bëjmë një kontratë ose me mirëbesim, sot është shumë vështirë të besosh në gjëra që ti nuk e njeh. Atëherë mund të bëjmë një studim të rregull, nëse do të bëjmë një blerje, duhet pasur kujdes. Ndikimi planetare ofrojnë shumë gjëra që na diktojnë mbi ato që duhet bëjmë. Pra nuk ndërhyjnë, sepse shumë gjëra flasin gjëra që nuk ka lidhje. Prandaj unë ju rikujtoj sepse gjërat që ndikojnë janë në fusha të ndryshme financiare, ekonomike dhe jo vetëm, por në çështjet që lidhen me anën e blerjeve të mëdha ose ndryshime vetbanimi kësaj natyre kërkohet vëmendje. Në çështje shpirtërore apo në gjëra të tjera ka ndikime mjaft të mira dhe tepër pozitive. Para se të fillojmë parashimin e 12 zodiakale, unë rikujtoj edhe një herë për gjithë juve të rishikues të nderuar. Kudo ndodhen në Shqipëri më diasporë dhe në kërkim të parashimit të detajuar, atëherë duke klikuar në www.astro.al, faqja roz komentje. Atje ndodhet sekretaria për t'ju ndihmuar për çështjet që ju dëshironi, mbi gjithçka juve që kërkoni. Duke bler paketën tuaj, numrin për katës të blerjes, shkoni tek sekretaria, është ajo drejtare e vogël aty, dhe aty mund të dërgoni emailin tuaj dhe më pas mund flasin bashkë nëpërmjet Viberit, WhatsAppit apo Skype-it. Për juve që doni që në kohën që ne jemi drejt për së drejti me juve, dhe dëshironi të dërgoni një mesazh. Atëherë, në pyetje përgjigje, çdo të mërkurë ora 20:00 keni këtë butonin këtu. E klikoni dhe ndiqni hapat dhe jeni gati për të dërguar mesazhin në kohën që ne jemi drejt për së drejti me juve. Tani, pa humbur kohë, fillojmë me shenjat me radhë. Fillojmë me shenjën e parë, që është shenja e dashit. Për ju të shenjës së dashit, duket se kjo periudhë është një periudhë mjaft e rëndësishme për nga ana ekonomike, sepse ka të bëjnë me punën, ka të bëjnë me karrierën, ka të bëjnë me ndryshime të mëdha që vijnë drejt ekonomisë, drejt stabilizimeve, drejt kuptimit të jetës, të asaj çka jam dhe çka dua të bëj. Por gjithashtu është edhe momenti i duhur në nisma të reja. Megjithatë, ka dhe diçka të madhe në këtë aspekt. Po çfarë? Ka lidhje me punën, ka lidhje me karrierën. Me karrierën sidomos, juve të 10 ditë të parë të shenjës së dashit, keni mundësinë dhe kohën e duhur për të bërë zgjedhjen e duhur. Në çështje shpirtërore, lidhjet që kanë bëjnë me Bricjap të 10 ditë të parë, me Virgjëresht të 10 ditë të tretë, janë gjërat perfekte dhe jo problematike. Shkojmë tek shenja e radhës, që do thotë shenja e Demit. Meqense Demi ka një mundësi ose ofron një mundësi shumë të mirë në ekonomi, në stabilizime, në çështjet që ka të bëjnë dhe me kohën dhe me momentin, me periudhën dhe ndryshimin. Marrja e vendimeve të rëndësishme në kohën e duhur, një nga mundësitë më të arta që vijnë drejt jush, ose komunikimi, që është baza. Çështjet që arrihen mes asaj që është e bërshme dhe mes asaj që është e vështirë, dhe ditë që parë sidomos pak vëmendje në çështjet ekonomike, sepse kjo ditë e diel na jep mundësinë dhe na hap syt për të ardhmen. Çfarë duhet bëjmë mirë dhe çfarë duhet heqim që na prishin punë. Pra që ti lëm pastore. Dhe kjo do thotë ndryshim, kjo do thotë ndikim shumë të mirë dhe tepër pozitive mbi ato që bëhen, mbi ato që realizohen. Kjo është periudha e mirë, kjo është koha më ideale për juve të shenjës së Demit, shenjës tokës sidomos, keni mundësinë për të bërë zgjedhjen e duhur. Në punën tuaj, por një takim që mund ta bëni, mund të bisedoni se ka për t'ia vlerëtur. Në çështje shpirtërore, lidhjet që kanë të bëjnë me Dem të 10 ditë të parë, pra Dem të 10 ditë të parë, Megafori të 10 ditë të tretë që është një shenjë uji, po pse jo dhe me një Virgjëresh që është shenjë toke, mund të keni mundësinë për të bërë zgjedhjen e duhur dhe pse jo, por ju që jeni larg bashkënim familjar, jeni gati të përgjigjeni shumë kërkesave. Shkojmë tek shenja e radhës, që do thotë shenja e binjakëve. Për sa i përket binjakëve, meqense binjakët duket se kjo periudhë, kjo kohë, është një kohë që vërtet na ndihmon në punë, në karrierë, në ndryshime, në vendime që marrim, në kohën e duhur, dhe koha që tregon që është fati shansi, periudha dhe ndryshimi i madh që vjen.
është momenti më i mirë i mundshëm mbi stabilizimin, mbi konkretizimin e ekonomisë, e bisedimeve të mëdha që mund të kemi dhe pse jo, është momenti dhe ky moment është tani. Prandaj bini pas, mos i lini pas dore, sepse shumë gjëra mund t'i lënë pas dore dhe mund të na prishet ekuilibri jon, problemin që kemi edhe gjërat e tjera. Por është një moment mjaft i mirë dhe shumë pozitiv në shumë drejtime edhe në shumë gjëra që do të kemi mundësinë për të bërë zgjedhjen e duhur në anën më të mirë të mundshme. Në çështjet shpirtërore, lidhje që kanë bëjnë me dëm të 10 ditësh të parë, me ujor të 10 ditësh të tretë, pregatituni sepse është koha, është momenti më i mirë i mundshëm në jetën tuaj. Ana e dashurisë, edhe pse keni pasur disa gjëra që jeni përballur me disa dokumenta për njeriun tuaj të zemrës dhe nuk i keni zgjidhur akoma, është momenti në drejt të bisedoni. Vijojmë tek shenja e radhës, që do thotë shenja e gafores. Përsa përket gaforeve? Gafore duket se ka një bashkëpunim shumë të mirë në lidhje me ekonominë dhe stabilizimin, në lidhje me ndryshimin dhe vendimin që mund të merrni. Gaforet kanë mjaft çështje të lëna pezull në ekonomi, por kjo ditë e diel ofron mundësi për të zgjidhur çështjet e pazgjidhura, problematikat që mund keni pasur dhe gjëra të tjera që gradualisht rregullohen, stabilizohen aty ku dëshironi juve. Çështjet që lidhen me anën shpirtërore, disa problematika të vogla që keni pasur më përpara për arsye të punës suaj, për arsye të gjërave që keni pasur shumë çështje, do na pezull por rregullohen, që është pikërisht tani momenti i duhur, periudha kur ndodhin fenomenet edhe momenti për juve që është tani. Në çështjet që lidhen me anën shpirtërore, nuk diskutohet, nuk e vën dyshim. Një gëzim shumë i madh që mund të keni, sepse merrni një lajm pozitiv me të dashurin apo të dashurin tuaj, që juve keni pasur probleme dhe nuk e keni zgjidhur akoma, është momenti tani. Në çështje shpirtërore të ndikimeve që mund keni ose bashkëpunime, do thosha unë, është me britsjap të 10 ditësh parë dhe ujor të 10 ditësh të tretë. Vijojmë tek shenja e radhës, që do thotë luani. Meqense luanët duket se kjo periudhë mund të jetë një periudhë më e mirë e mundshme në ekonomi, sepse lidhet me ekonominë, lidhet me ndryshimin e madh që vjen gjatë ekonomisë tuaj, gjatë punës më shumë tepër, por edhe pse juve jeni pak në dilemë për zgjidhjen e problematikave ose çështjeve madhore që mund keni ose çështje që mund ngadonjëherë mund mërziteni sepse nuk ju vjen gjërat të ku doni juve, por unë ju them që nuk ka vend për të shqetësuar, por për të gëzuar mbi takimet, bisedimet dhe mundësitë të arta që do keni tani tutje. Është një mundësi mjaft e mirë tani. Është periudha, është koha e duhur për të bërë zgjedhjen e duhur atje ku juve dëshironi dhe kërkoni. Momenti është, sepse lidhje që bëhen për sa i përket çështjeve, sepse gjithmonë luanët merren me ekonominë më tepër, sepse ekonominë kanë dita juaj, ditë e diellit. Por në anën tjetër, keni një mundësi për një udhëtim. Udhëtimin, nëse e prisni diçka të tillë, përgatituni sepse kjo periudhë është e juaja dhe është më se funksionale, duke pasur parasysh mbi ndryshimet dhe takimet që do të bëni tani tutje. Në çështjet që lidhen me anën shpirtërore, jo se nuk u bëj qefin, por keni pasur disa mundësi dhe tani është koha. Vendimi që juve merrni tani tutje është një vendim historik për ekonominë, për punën, për takimet dhe vendimet dhe ndryshimet e mëdha që vijnë tani tutje. Duket se keni mundësinë për të zgjidhur gjërat e juaja dhe pse jo, kjo periudhë është mjaft ndikuese dhe tepër ideale në vendimet që mund të merrni në kohën e duhur për ekonominë, stabilizimin dhe mundësitë të arta që do të keni tani tutje. Në çështjet shpirtërore, lidhje që kanë bëjnë me dëm të 10 ditësh parë, me ujor të 10 ditësh tretë, është perfekt. Ja, shkojmë tek shenja e radhës, që do thotë shenja e virgjëreshës. Për sa i përket shenjës së virgjëreshës, duket se ka një ndikim shumë të mirë dhe mundësi që juve keni. Virgjëreshat gjithmonë janë një hapar asaj çfarë ndodh, është një hapar mjaft ndikues, rrezatues për atë që bëhet, dhe mundësitë të arta që keni tani tutje, është koha juaj. Është momenti juaj, bini pas jo shenjës së virgjëreshës të 10 ditësh të parë të tretë, sepse koha ka treguar që juve jeni me fat në këtë aspekt. Nuk ka vend për të shqetësuar, sepse juve shqetësoni edhe për gjëra të vogla xhanën,
por kjo nuk do të thotë se keni probleme ose mund të keni pasur disa çështje, disa faturat për pambetura në ekonomi, disa gjëra që kanë pasur disa gjëra të tjera që tani për tani nuk janë ashtu siç duhet sepse prisni shumë gjëra të tjera, por unë do të thosha se tani vendimet që do bëni, ndryshimet që do të keni, është koha mjaft e mirë, tepër pozitive në lidhje me takime, në lidhje me periudha që do të keni tani, është momenti juaj. Në çështje shpirtërore, lidhje që kanë bërë me ujor dhe me binjak, duket se janë jo vetëm të mira, por është mjaft pozitive dhe tepër ideale në vazhdimsi. Vijojmë tek shenja e radhës që do thotë peshorja. Me peshoret duket se tani ju se ka rëkoha, vëmendje jepni shumë gjërave të gjërën, po unë atë që do të them, me kjo se jemi në disa çështje pune që do të keni, disa kontakte që do të keni tani tutje. Mirë është që gjërat të rregulloni siç juve kërkoni, do ishte idealja për zgjidhje të çështjeve problematike ose disa çështje problematike që keni pasur para disa kohëve më përpara, tani është koha për të zgjidhur. Është për të zgjidhur sepse i zgjidhni problematikat nga më të mëdha që keni pasur ose gjëra që keni pasur probleme, keni pasur gjëra që nuk janë zgjidhur. Momentet që vë keni tani tutje është momenti më i mirë i mundshëm mbi çështjet që zgjidhen, mbi takimet që keni dhe jo vetëm në çështje shpirtërore, lidhje që kanë bënë me gafore dhe me ujor duke të mbara. Vijojmë tek shenja e radhës që do thotë akrepi. Për sa i përket akrepëve, dy gjëra të mbani mend miqtë e mi të shenjës së akrepit, sepse kjo periudhë është një periudhë një thikë me dy presa them unë, për arsye sepse kjo kohë është një kohë që juve vërtet ju nxit për sa i përket gjërave që do të keni, është një moment mjaft i mirë nëse doni të bëni disa llogaritje në ekonominë tuaj ose të bëni disa ndryshime, dhe këto ndryshime pozitive dhe jo problematike në lidhje me anën e biznesit ose disa gjëra të tjera se keni pasur disa probleme përpara ju, por kjo nuk do të thotë se nuk i zgjidhni gjërat, i zgjidhni që shkeme të, mos mu shqetësoni se jeni pak të shqetësuar për disa çështje që nuk janë zgjidhur. Mos e frisni më një fare, sepse tani ka filluar muaji dhe tani janë gjëra që java që vjen është më e mirë dhe është pak më pozitive në anën tuaj, nuk ka vend për të shqetësuar. Disa fjalë që dëgjoni dhe mërziteni. Jo, gjërat janë fjalë najër. Siç vin, ikin, kalojnë, nuk i hyn fare gjën në këmbë, mos u mërzitni për gjëra që jeni të pastër, të ndërgjegjshëm për atë që bëni. Sepse gjithmonë akrepët janë mjaft të ndikuar për arsye xhelozie, punë e madhe. Atë punë kanë njerëzit do flasin. Kurse në çështje shpirtërore, lidhje që kanë bënë me luan edhe me peshë është idealja. Vijojmë tek shenja e radhës, që do thotë shigjetari. Për sa i përket shigjetarëve, meqense shigjetarët tani e tutje kanë momenti dhe mundësinë, kohën e duhur për të bërë zgjedhjen e duhur në ekonomi. Mbi disa takime të rëndësishme. Se është shumë e rëndësishme ajo çka juve doni të bëni për shembull, ose keni ndërmend të rregulloni disa gjëra. Është një mundësi e mirë tani, është një kohë e përshtatshmërisë, e vendimësisë dhe gjërave të mëdha që do të keni. Mos më mërzisni fare për arsye të ekonomisë ose të punës suaj, sepse gjërat janë mjaft fantastike dhe keni një mundësi shumë mirë tani, dhe koha tregon që ju jeni me fat dhe keni mundësinë për sa i përket shigjetarëve në ekonomi, sepse do bëni një zgjidhje shumë të mirë pozitive ekonomike, financiare, mënyra se si do vinë gjërat është koha juaj dhe favorizimet nuk do mungojnë. Por bini pas sepse këtë ditë e diel ka disa surpriza nga ora 6 e tutje e mbasdites. Kurse në çështje shpirtërore, lidhje që kanë bënë me binjak, me dash janë perfekte, me virgjëresh, përgatituni. Vijojmë tek shenja e radhës, që do thotë britsjapi. Britsjapi të dashur, nëse keni pasur disa probleme me punën tuaj ose disa gjëra që ndryshe i prisni, ndryshe veproni, ndryshe mundoni që t'jeni më korrekt, më të tretët, por unë i them që korrektësia ju mban në gjallë, ju jeni shumë përpara për që në të koxhanën, edhe pse të njerëzit flasin, edhe pse keni disa ndryshime, disa takime shumë pozitive tani e tutje. Është koha dhe momenti për sa i përket ekonomisë, stabilizimit, ndryshimit dhe kohës tuaj. Por gjithashtu ka një ndikim shumë të mirë në ekonomi, në stabilizime, në bisedime që do të bëni, po, dhe ka të bëjnë dhe me anën ekonomike, sepse gjërat janë anën tuaj dhe mundësit i keni për zgjidhur disa problematika të vogla. Çështje shpirtërore, mos më mërzisni sepse kishit një problem me shenjën e demit ose me të luanit. Do zgjidhet sepse janë fjalë najër dhe ju prishin disi ekuilibrin, po shumë njerëz e flasin, shumë njerëz mund të flasim janë miliarda
fjalë në sekond që flasin njerëzit, por ne nuk mund t'i marrim për bazë se çfarë thot njëri, çfarë thot tjetri. Ne marrim për bazë instiktin ton dhe atë çka neve duam dhe atë çka neve kemi në jetën tonë. Pra nuk mund të pyesim 100 vet, por do bëjmë më mirë atë që dim ta bëjmë mirë vet. Dhe kjo është ajo baza, sepse po të vëmë këmbë të huaja, kur nuk jemi të sigurt për gjërat që do të bëjmë. Kur jemi me këmbë tokë, çdo gjë realizohet. Dashuria, duket se me peshore dhe me dem është perfektja. Vijojmë tek shenja e radhës, që është shenja e ujorëve. Për ujorët duket se kanë disa gjëra në dorë dhe unë ju them ujorëve, mos më shqetësohen fare, sepse kanë diçka tani, disa gjëra shumë pozitive dhe mund të ketë edhe surpriza, sepse surprizat njëherë janë të papritura dhe për juve është një ndikim mjaft i mirë, është një ndikim pozitiv, është një ndikim që vërtet realizoni, stabilizoni dhe nxjerrni konkluzione shumë pozitive në ekonominë tuaj, në stabilizimin tuaj dhe në jetën në përditshmërinë tuaj. Dhe jo vetëm kaq, por është një mundësi shumë e mirë, tepër pozitive dhe mundësit janë në lidhje me punën, në lidhje me vazhdimsinë dhe karrierën tuaj, se në lidhje me karrierën juve, ju se keni pasur probleme dhe keni, sepse nuk lidhet fare mos e vini veshin fare, sepse shumë gjëra mund të jenë ndryshe për ndryshe xhanën, po koha tregon që jeni me shumë fat e keni gjitha mundësitë për të arritur qëllimin tuaj dhe jo vetëm sepse është një moment tani, do shikoni, do më kujtoni, anë ekonomike, financat, biznesi domos, është momenti juaj dhe periudha kur ndodhin fenomenet. Një dashuri e munguar ta keni parasysh është me luan, kështu që mos më shqetësoni. Shkojmë tek shenja e radhës, që do thot shenja e peshëve. Peshë dashur, nëse mundësit ose koha juaj është në anën tuaj dhe juve e keni ose doni të bëni diçka të re tani, është një moment që mund ta realizoni për arsye të punës suaj, sepse keni jo se ka diçka në lidhje me anën ekonomike financiare, në lidhje me disa ndryshime dhe vendime janë të mira, sepse tani për tani nuk ka diçka për të shqetësuar, por ka diçka për të vepruar. Por çfarë do veproj? Më jorgon në një kohë që unë pres një punës po më realizohet. Kam lënë disa takime, ka dalë bosh. Kam një takim këto 2-3 ditë, nuk e di se si dhe se qysh. Një pabesin thonjza. Kjo është bërë sepse ju taksën për një punë tjetër dhe nuk u bë. Po gjitha këto është logjike për çdo njeri. Mërzitesh me të drejtën tënde, por nuk ka vend për të mërzitur. Sa më shumë mërzitesh aq më keq dhe prish atë ekuilibrin tënd. Është mirë sepse mendimi që ti merr ose nga disa të tjerë, mos dëgjoni çfarë flasin bota. Kur mund ta dëgjoni si të vret veshin diçka ose në andresën tënde ose të flet diçka për tyja. Mirë është se dikush tjetër e rregullon këtë gjë. Nuk e rregullon as një dikush që thotë, a di ç'është puna, më than kështu mua, më than, të thash edhe ajo që thotë, që ta thotë tyja, ta thotë sepse ti thashë theme. Pra atëherë kërkoka thashë theme. Kërkoka fjalë që kështu dëgjova. Ai bëhet qefi kur ta thotë, domethënë. Imagjinoni. Pra këto gjëra dhe ju mërziteni. Ati i pëlqen kur ti mërzitesh. Çdo gjë, shikojeni, po ta vini re. Mira është buzëqeshje në atë që, po, dakord, ke të drejtë dhe e largon më mirë se sa të debatosh me personin që nuk ja vlen. Prandaj mos më shqetësoni në këtë drejtime, koha është për juve. Në çështje shpirtërore lidhje që kanë bën me binjak dhe me shqiptar, është perfekt. Ja. Këto ishin pak a shumë për sa përket pikërisht datës 5 prill 2026. Para se të ndajmë bashkë, juve që dëshironi për shkrim të detajuar, astrologi.al. E klikoni, e shikoni dhe jeni gati pastaj për të dërguar mesazhe dhe për të marrë përgjigje nëpërmjet Viberit, WhatsAppit apo Skypit. Për juve që doni që në kohën që jemi drejt për së drejti në live, çdo të mërkur, ora 20:00, kemi këtë butonin këtu. E klikoni dhe jeni gati për të dërguar mesazhe dhe për të marrë drejt për së drejti përgjigjen. Unë ju rrepulla, ne do takofshim. Gjithë mirat.